ngritja e kapaciteteve të organizatave lokale për monitorim të prokurimit publik dhe ekspozimin e keqpërdorimeve. Qëllimi i aktiviteteve që Civicos ka zbatuar në kuadër të aktivitetit të USAID Komuna Transparente, Efektive dhe Llogaridhënëse ka qenë trajnimi i organizatave lokale në monitorim të prokurimit publik, si dhe bashkëpunimi me media për të ekspozuar korrupsionin. Gjatë këtyre 5 vite sa kanë zgjatur këto aktivitete, Civicos ka arritur të trajnojë organizatat lokale nga të gjitha rajonet e Kosovës. Para fillimit të zbatimit të aktiviteteve, vetëm një numër i vogël i organizatave më të mëdha dhe kryesisht me bazë në Prishtinë kishin kapacitete për të monitoruar prokurimin publik. Përderisa tani, përmes trajnimeve, kemi arrit të shtrim këto kapacitete në organizata të gjitha rajoneve të Kosovës, pavarësisht madhësisë së tyre. Besoj që ka qenë më se e nevojshme, posaçërisht nëpër komuna, sepse krejt vëmendja gjithmonë është e përqendruar vetëm Prishtinë, dhe kjo mundësi që ju ka jap komunave për mua është shumë efektive dhe besoj që me këtë do të vazhdojmë, jo vetëm ne si organizatë, po dhe organizata tjera të cilat kanë marrë pjesë në këtë trajnim, do të vazhdojmë me monitorimin e prokurimit publik. Ky projekt na ka ndihmuar shumë, të e di që na ka bë profesionist në fushën e monitorimit të komunës dhe që mi mbajt ata me qenë ma transparente për publikun dhe njëkohësisht llogaridhënëse, duke di që ata kanë përgjegjësi ndaj qytetarëve dhe ndaj menaxhimit të parave publike. Për neve si OJQ është shumë e rëndësishme që të monitorojmë këtë fazë, pasi rreth 33% e buxhetit vjetor në Kosovë shfrytëzohet për prokurim publik. Në vitin e parë, Civicos trajnoi 138 pjesëmarrës me trajnim bazë mbi monitorimin e prokurimit publik dhe bashkëpunimin me medje për ekspozimin e korrupsionit. Prej tyre, afër 54% ishin gra dhe 46 ishin burra. Në vitet në vazhdim, Civicos ka vazhduar përtej trajnimeve klasike, duke ofruar punëtori mbi mësimin e aplikuar, ku organizatat kanë aplikuar njohuritë e fituara në kontrata reale të prokurimit publik. Gjithsej, 42 organizata kanë përfituar nga këto punëtori. Përveç njohurive teorike, sa i përket monitorimit të prokurimit publik, unë gjithashtu kam arrit që këtë ta zbatoj apo ta realizoj edhe në praktik. Programet që ne kemi ndjekur atje dhe metodologjia punës që na kanë ofruar këto trajnime kanë ngritur kapacitetet tona në monitorimin e prokurimit publik, duke na ofruar mundësi për të identifikuar gjetje të cilat edhe i kemi prezantuar përmes raporteve të ndryshme. Raporte këto, cilat tashmë janë publike dhe mund t'i gjeni në faqet tona. Përveç njohurive dhe shkathësive praktike në monitorim të prokurimit publik, aspekti tjetër që është trajtuar në këto punëtori ka qenë edhe bashkëpunimi me mediat lokale, qendrore dhe sociale për ekspozimin e keqpërdorimeve. Shoqëria civile në përgjithësi ka nevojë për individ që në baza ditore merren me monitorim të prokurimit publik, sidomos edhe për arsye që paraja publike është të koncentruar në këtë sektor dhe mundësitë për keqpërdorime janë më të mëdha. Janë publikuar 41 raporte me të gjeturat e monitorimit të prokurimit publik nga organizatat pjesëmarrëse në komunat e tyre përkatëse. Pas një dialogu në mes të shoqërisë civile dhe autoriteteve të prokurorisë me 24 qershor 2021, Civicos ka nënshkruar memorandum mirëkuptimi me Këshillin Prokurorial të Kosovës që të ndërtohen procedura standard të raportimit të rasteve nga organizatat jo qeveritare dhe medjet tek prokurori i shtetit.
Nga 20 kontrata që janë përdorur si raste studimore, gjatë punëtorive, 4 nga ato ekspozuan parregullsi dhe gjetjet u dërguan më pas te autoritetet kompetente. Desi organizatja jemi marrë me prokurimin e rrugës Pejli Umbardh Milishevc, e cila ka qenë më se efektive dhe ka dhënë një impakt shumë të madh në shoqëri. Janë certifikuar 69 persona për kompetencë në monitorim të prokurimit publik, ku 42 janë aktivistë të organizatave që kanë marrë pjesë në punëtoritë e monitorimit të prokurimit publik, ndërsa 27 të tjerë janë certifikuar pas kalimit të testit për kompetencë. Civicos ka krijuar platformën Monitoro Raporto, e cila platformë do të shërbejë si një hapësirë e përbashkët për organizata të shoqërisë civile që të publikojnë raportet e tyre dhe po ashtu të gjejnë udhëzues të ndryshëm në monitorim të prokurimit publik. Platforma Civicos është duke punuar me Ministrinë e Administrimit të Pushtetit Lokal që të krijojë një fond për organizata lokale të cilat merren me prokurim publik me qëllim të qëndrueshmërisë së aktiviteteve të monitorimit. Konsideroj që kjo ka qenë një aspekt shumë i nevojshëm për organizatat të cilat janë me bazë në komunitet, organizatat lokale, duke marrë parasysh numrin shumë të vogël të organizatave që merren me këtë fushë në nivel lokal, në komunat të ndryshme të Kosovës. Si rezultati pjesëmarrjes në trajnimet e ofruara nga USAID dhe Civicos, anëtarët tonë tashmë janë gati për ta monitoruar prokurimin publik. Në këtë formë, ata do t'i kontribuojnë zhvillimit të demokracisë, rritjes së transparencës dhe llogaridhënies në institucionet tona publike. Gjitha këto mund të arrihen kur bashkarisht gjithë këta mekanizma angazhohen për t'i monitoruar institucionet tona publike duke publikuar raporte mbi gjetjet e tyre.